E kam tregu, kam dëgju me veshtemi, njonin e Egjipt që e ka themelu një shkoll të ateizmit. Njeri nën herë haqë ka bu. Hafiz i Kur'anit, nën librat e hadithit përvemsh. S'kam pa njeri që e din Kur'anin ma mirë se ajë. Nuk kam dëgju, nuk kam pa njeri që Kur'anin e din hifz ma mirë se ajë. Hadithet i reciton të sikur ma mirë se mu hadithet. Bashkor. 20 itikafa në gjami. Polemizojke e ofendojke Allah. Ka rëshit zemra, sot në Egjipte ka themelu shkollën e ateizmit i therë njerëzit se s'ka zot. Allahu në rujtë. Më thuj vetës, se unë jam dikushi, ti e kje kërkushi pa Allah unë danë. Pra ta kanë thonë të partë, nëse i frikësh Allahut, prej kujt pututësh, prej kujt frikësh, nëse nuk i tutësh Allahut, prej kujt përshpreson, o i shkret, nëse nuk i tutësh Allahut, prej kujt përshpreson.